Jam çupivari, e ka ardhë koha me bo ekstremin. Besoj e kuptoni që nga zëri, që unë kam qenë super keq këto ditë, por kam ditë aq të ngarkuara sa që nuk kam kohë as të vdes. Duhet ta ruaj për një herë tjetër. Nejse, dhe kam qenë aq keq sa që nuk kam hapur as nga pakoja rrobat që kam marrë që para një jave. Kështu do ja tregoj tani. Unë jam një dreq njeriu që influencohem shumë kollaj nga trendet dhe nga rrobat që bëhen shumë virale në Instagram, Pinterest, TikTok. Dhe isha fiksuar me fustanin e bardhë të studios, ai tenisit, super viral. Pastaj pash fustanin të njëjtë, po të zi, që hodhi Blerta dhe më mbush mendja dhe thash: "Ok, do shkoj ta marr." Kur shkova unë ta merja, ishte sold out, kështu që thash: "Ok, do marr një dy sete të tjera që të paktën sigurohem mos bëhen këto sold out." Ka dhe paketim shumë cute. Ky është opsioni i parë, është kanatria e zezë dhe fundi i zi. Tani unë kam një